58 vjeqari me iniciale Z.I. nga fshati Kamenjan për kosisht i punësuar jashtë, dje pas dite rethorës 19 ka denoncuar si dikush i ka vën flakën makinës të ti të tipit Renault Clio me targat të Zvicrës, të cilën e ka parkuar për para gjami së reta fshatit dhe ka hyrë në objektin fetar gjithësisht në gjami. Pas 10 minutave një bashkytetare i është lejmruar dhe ka njoftuar se vetura po i digjet, pas shka janë thirur zjarë fiksit të cilët kanë lokalizuar zjarin, në të cilin zjarë tërsisht është djegur pjesa e përparme e veturës dhe brendia e saj. Nuk ka të lënduar nga ky zjarë për derisa dëmi material si pas pronarit të makinës ZI, vlerësohet të jetë rreth 220.000 denarë është të kryer e tim dhe popunohet në vërtetimin e shkaku dhe të gjitha detajeve të tjera që ndërlidhen me rastin në fjalë. Mbrëm rrethorës 20 në spitalin klinik të Tetovës është sjell një fëmi 5 vjeqar nga fshati poroi me lëndime të rënda trupore të cilat i ka marë si pasoje rënjes dhe shkeljes nga traktori, i cili ka tjeni parkuar para shtëpisë së ti. Në spital fëmijën e ka sjell baba i ti 33 vjeqarim iniciale AM, si pas të regimit të të cili gjusëmore para se të ndodhë të kjo aksident, për derisa i ka tjenë brenda në shtëpi, fëmija ka ndezur traktorin e ti cili ka lëvizur mbrapsht nga zhvendosja levizja prapa e traktorit, fëmija ka humbur baras peshimin dhe nga rënja prej traktorit të shkelur nga rota e pasme e traktorit. Pas marje sëndima së par në spitalin klinik të Tetovës, fëmija për shkak të lëndimeve serioze urgentisht është transferuar në klinikat e shkupit, ku është mbajtur dhe ndodhet në rezik për jetën. Gjatë ditës së sotme do të kryet jetim në vendin e rënjës dhe lëndimit të fëmijës dhe prite që në tërsi të zbardhet kërast. Në rrugën rajonale të to, Volkovi në fshatin Bervenit së mbrëm rethorës 19.25 minuta, ka ndodhur një aksident komunikacioni, në të cilin kanë marrë pies një veturit tipit golf me targa të Gostivarit, të cilën e ka drejtuar 60 vjeqarimi iniciale më bën nga Qegrani dhe një këmpsor 22 vjeqarimi iniciale dë bën nga Bervenica, Në këta aksident, lëndime trupore ka marrë këmpsori, i cili ma antë një veture tjetër është dërguar në spitalin klinik të Tetovës, ku edhe është mbajtur për mjekim të mateshëm pas aksidentit pasi që shoferi është ndaluar për t'i ofruar ndim, si pas më bë, kompsori fizikisht e ka sulmuar dhe personat të tjerë të panjur të cilat janë gjendur në vend vendjarje, ja kanë dëmtuar veturën, me të cilën me shpejtësi është larguar nga vendi njarjes dhe rastin e ka parakitur në stacionin policor në Gjerovjanë, është të kryer e tim dhe po ndërmeren masa dhe aktivitete për zbardhjen e plot të rastit dhe gjithë shkajet tjetër që ka ndodhur më pasë.